Pse nuk ekziston asnjë foto kur mbretëreshja Elizabeth ishte shtatzan, ndërsa ju dhan nderimet e fundit mbretëreshës Elizabeth II, shumë artikuj janë shkruar për monarken që mbretëroi për 70 vite. Megjithëse shumë fotografi nga jeta e saj kanë qarkulluar në rjet, nga fëmijëria deri më tani, a keni menduar pse nuk ka asnjë foto kur ajo ka qenë shtatzan? Gjatë të tre shtatzanive të saj, Kate Middleton u fotografua gjërësisht, ashtu si kur edhe kunata e saj, Meghan Markle kur priste fëmijën e saj të parë, një brez më parë, fotot e princeshës Diane. Anne dhe Sarah Ferguson, dukeshës së Yorkut, shpërndaheshin në përfaqet e para të gazetave. Ndërsa fotot e shtatzanisë mbretërore mund të jenë normale për brezat e fundit, por Elizabeth nuk ka qenë kështu. Pavarësisht se solli në jetë 4 fëmijë midis viteve 1948, 1964, mbretin Charles III, princeshën Anne dhe princat Andrew dhe Edward. Mbretëresha nuk është fotografuar kur shtatzan. Të katër shtatzanit e saj u mbajtën të mbrojtura nga publiku thjesht për shkak të tabuve të kohës. Në fakt, Pallati i Buckingham as nuk njoftoi asnjëherë zyrtarisht se Elizabeth ishte në pritje të ëmbël. Përkundërzi njoftonte publikun se do të ndalonte për një periudhë të shkurtër detyrën e saj mbretërore. Meghan Markle shtatzan, Kate Middleton shtatzan. Sipas The New York Times, në vitin 1948, Pallati lëshoi një njoftim ku thuhej: "Lartësia e saj mbretërore, princesha Elizabeth, nuk do të ndërmarrë asnjë angazhim publik pas fundit të qershorit." Princesha e tërshme lindi Charles, mbretin e ardhshëm, 5 muaj më vonë. Mbretëresha nuk i paraqiti as fëmijët e saj në shkallët e spitalit pas lindjes së tyre, një akt që tashmë është bërë traditë për prindrit mbretërorë.